Ekonomitë e 27 vendeve të bashkimit Europian do të vazhdojnë të regjistrojnë rritje ekonomike më të ngandalësuar se sa është pritur për shkak të inflacionit të lartë, ka thënë Komisioni Europian në një parashikim të publikuar të hënën. Fillimisht, Komisioni ka parashikuar rritje të ekonomisë së blokut për 1% më vitin 2023, por situata aktuale tregon për rritje 0.8%. Parashikimi për vitin 2024 është ulur në 1.4% nga 1.7% sa ka qenë fillimisht. Sipas raportit, ngadalësimi është shënuar nga ulja e kërkesës për shkak të normave të larta të inflacionit. Ekonomia e BE-s është përballur me dy situata të rënda, pandeminë e koronavirusit dhe luftën e Rusisë në Ukrainë. Shkalla e lartë e inflacionit e ka bërë të vetën, ndonë se tani ka nisur të bjerë, ka thënë zëvëndës presidenti i Komisionit Europian, Valdis Dombrovskis. Shkalla e inflacionit pritet që të arrijë në 6.5% në vitin 2023 dhe 3.2% në vitin 2024. Në Eurozonë, çmimet e produkteve të konsumit pritet që të jenë 5.6% në vitin 2023 dhe 2.9% në vitin e ardhshëm. Lufta e Rusisë që vazhdon të zhvillohet në Ukrainë, shkalla e lartë e normave të interesit, inflacioni dhe ndikimi i motit ekstrem në ekonomi vazhdojnë të përbëjnë rrezik për ekonominë e bllokut, ka thënë mes të tjerash Komisioni Europian.